Jam këtu së bashku me 5 burra që më hynë në trup. Për një person vetëm, për i lejsh, për pozicionin që unë kam, apo është një praktike cila është e ngjashme edhe për njerëzit e zakonshëm. Smundjet janë të ndryshme, por pacientët janë njësoj. Për para se të largoheshit, edhe tek shtrati dhe më dha dorën, më that, ne kemi operuar shumë. Ministra, zonës kryeministra, figura publike e tjerë, por fatkeqësisht jemi sot vetëm në spitalet private. Fakti që ju zgjodhët sistemin publik shqiptar, ndër të tjera zgjodhët kirurg që përfaqëson me një forcë tjetër politike, tregon që në fakt kjo është një pjesë e emancipimit ose rritjes besimit. Unë isha shtirë kur profesor Gjata erdhi dhe tha kemi me vete dhe një shpirtës shëndetësie. Okej. Unë thash, qof, në ardo. Exact. Shtur jo më pak se para disa muajsh një mikun ton amerikan i cili ka ardhur në Shqipëri që nga 91-shi. Kjo është Mark Johnsoni, po. Edhe që ka qenë gastroenterologu personal i Bill Clintonit edhe George W. Bushit. Ta jam shumë emocionuar të se majmë mëndë dhe spitalin e vjetër që gjimonin dhe mitë me fshesë. Dhe kur hyrin salë, të thamë fakt të tani, thonë së diqat të të përta dhe në zutë të ullet, thaj që standardet i keni njësoj, se kishtë edhe kolek tjerë amerikan. Dhe këdhe apendicit shumë të rrallë. Si ka më apendicit?